Tirana përfundon rrugëtimin e saj european pasi u mposht me rezultatin e thellë 3-0 nga zviceranët e Young Boys në sfidën e vlefshme për raundin e 2 play-off të Europa League. Duke se bojkoti i superiores ndikoi jo pak në formën e bardhë bluve pasi në fushë u pa një Tiranë jo e mirë fizikisht dhe duke i qartë që kishte humbur ritmin e ndeshjes përballë zviceranëve që dominuan të gjithë lojën si në aspektin fizik edhe nga ana teknike. Që në fillim të pjesës së parë Young Boys mori nën kontroll lojën duke depërtuar në shumë raste brenda zonës dhe duke vënë rrezik mbrojtjen dhe blu. Ndërsa Tiranës ju deshën më shumë se 20 minuta lojë që të provonte një aksion në zonën zvicerane, ku braziliani Elton Sale tentoi në dy raste të surprizoi për pas sukses, pasi goditjet e tij u pritën pa probleme nga portieri i vendasve. Zviceranët zhbllokuan sfidën në minutën e 42 me Franz Nacht, i cili manovroi midis mbrojtjes së bardhë dhe blu dhe goditi sakt me kokë duke e dërguar topin në rjet. Pjesa e dytë filloi pa ndryshime, por me të njëjtin ritëm, me Tiranën që vijon të tentoi me topa të gjatë, por humbet dy luftime ajrore përballë mbrojtjes shtatlar të zviceranëve. Vendasit ndëshkojnë sërish në minutën e 52 me Nsame, i cili përfitoi nga grushtimi që gardiani i bardhë dhe bluve Visar Beka i bëri goditjes së Ngamaleut. Në minutën e 64 sërish Nsame që thellon avantazhin për Young Boys, pasi shërbehet në qendër të zonës nga futbollistët zviceran dhe shënoi golin e tretë. Shpresat për bardhë dhe blu u shuan në minutën e 67 kur Argentina si Agustin Torrasa u ndëshkua me kartonin e dytë të vert pas një fauli dhe doli nga loja duke lënë skuadrën e tij me 10 lojtar. Në 23 minutat e mbetura dhe ato shtesë ishte e lehtë për helvetët të menaxhonin lojën përballë një Tirane gjithnjë dhe më të pafuqishme për të reaguar. Kështu Tirana mundet 3-0 nga Young Boys të Bernës dhe i thot lam të mirë aventurës europiane.